Në mesin e muajve qershor dhe nëntor 2023, 89 qytetar nga 5 komuna u përfshi në procesin e auditimit social. 10 probleme për vojat të tyre u grumbulluan e materialet të cilat gërshetojnë mbi 50 rekomandime për qeverisën lokale, duke garantuar kështu ndikim të drejt për drejt në përmisimin e projekteve. Në vitin 2022, në kuadrë të projektit të Demosit, ekspertë ndërkombëtar erdhën në Kosovë për të zhvilluar kapacitetet e shoqërisë civile në angazhimin e komunitetit. Një program i ri deri me tani i papërdorur në Kosovë pritet të fillonte. Ekspertët nga shoqëria civile në këtë proces do të merrin vetëm rolin e lehtësuesit. Deri në këtë kohë, analizat, raportet e rekomandimit për qeverisën komunale shkrueshin nga OJQ-t. Por programi kishte një synim tjetër. Këtë radhë vetë komuniteti do të angazhohej për të mbikëqyrur kontratat publike. Komunat që kanë performancë të mirë, çdo vit marrin fonde nga granti i performancës komunale dhe parat investohen në projekte për të mirën publike. Synimi i ndërtimit të grupeve të auditimit social ishte që qytetarët të angazhoheshin për të kontrolluar cilësinë e punimeve. Sfida e parë e ekspertëve ishte përzgjedhja e zonave të projekteve të cilat do të përfshiheshin në këtë program. Konform metodologjisë së përcaktuar nga projekti Demos, 5 projekte nga komunat e Drenasit, Kaçanikut, Hanit të Elezit, Vitisë dhe Suharekës u zgjodhën të ishin pjesë e këtij procesi. U përcaktuan edhe standardet se kush do të ishte pjesë e procesit. Ekipi do të përmbante në vetë të gjitha kategoritë shoqërore, duke përfshirë personat me aftësi të kufizuar, gratë, të moshuarit e të rinjt dhe përfaqësuesit e grupeve që prekeshin nga projekti, me listën gjithë përfshirëse pa u luftuar në takimet e para. Përshtypjet e para, kur kini ftu të behar, telefon ke marrë, telefon edhe më ke thirë, me qenë pjesë e auditimit, unë nuk isha dëgju ma herët për këtë auditimit, edhe isha kureshtare me marrë pjesë në këtë auditim, edhe vendosa me marrë pjesë. Gjatë trajnimit që e kena bërë, kom kuptu rëndësin, edhe për çfarë arsye bëhet ki auditimi. Unë menoj që ka pas shumë sukses, edhe zonën që e kena ngritë na, unë për shembull si drejtore që hendikohet si Hanit Elezit, kom ngritë zonën për çastjen që nuk ka pas në disa raste. Nuk kom marrë për Shtetet Bashkuara të Amerikës, kom studiu në Chicago të Illinois. Po, gjatë qasaj kohë sa u ktheva, kom pas dëshirë me angazhu pak më shumë me njoftë qytetarët e fshatit edhe me u rilidh me rajtën mija me Kosovën. Kështu që gjatë qasaj kohë e kom marrë një ftesë prej kryetarit fshatit për me ju bashkan gjitë auditimin social. Auditimi social ka qenë një eksperiencë shumë ndryshe, shkaku që nuk është e kom mendu ma herët që mund me qenë pjesë e një grupi ku ka moshat ndryshme, po e kemi qëllimin e përbashkët, që e kemi pas ashtu me monitoru objektin e zjarfiksav në Kaçanek. Fillimisht na u ka duk diçka shumë interesante dhe një diçka shumë e re që nuk ka qenë ma herët në komunën e Vitisë, edhe që na mujmë me bo një punë që mujmë me përshu një mesaj tjerë të këtë rinjët dhe qytetarët e komunës së Vitisë. Auditimi social është një farë forme qaj familjarë ju në që kom ju nejtë mjeshtre më kry. Me këshyrë, e ka në rejtë punën mi. Fatmirësisht, do më dhonë, grupi auditimit i komunës Suarekës, konkretisht do më dhonë në shotin mushtisht, kësaj komune, ka filluar takimet në korekt të viti në nëmbështetjen dhe në nëmbërkërarjen e Demosit dhe të Birnit. Në grupin auditimi, do më dhonë, kemë student, kemë ingjinerë, kemë policë, kemë antarët këshillit prinderve, do më dhonë, dy gjinive, pastaj kemë antarët këshillit fshatit. Faktikisht janë gjitha shtresat e shoqërisë dhe dëmëndimit tonë. Ndërsa takimet e pare janë mbajtur, si që thashë, muajin korrekt, dhe aty i kemi marrë trajnimet e nevojshme se si duhet të bëjmë një auditim social. Fillimisht pas pranimit ftesës prej grupit të auditimit social, unë e kom analizu se qka ka të bëj auditimi social dhe kështu që e kam pat arsyeshme që mi u bashkangjit këti grupi,
për arsye që me shpërnda përvojën time si arkitekt. Qytetarë me profesione dhe nga kategoritë të ndryshme u bën pjesë e grupit të auditimit social. Inxhinier, arkitekt, polic, zjarfikës, gazetar, student dhe qytetar të profesionet të tjera u bën bashk për të analizuar nëse projektet janë duke u implementuar si duhet. Spari kur na kanë thirë që na përmekon pjesë e auditimit social për komunën e Drenosit në një projekt caktum, na ka arë shumë mirë që qytetaria tjetë aktive dhe zonë ju të njëhet erin nivelin komunal edhe më lartë dhe pun të kryhen të aman qysh duhet. Kur na tregun që grupi komekon formal edhe kemi me pas memorandum me komunën e Drenosit, kjo ishte jashtëzakonisht të i për e mirë se hyn edhe në obligime tani. Edhe kështu që na ka pëlqyer te mase memorandumi që i kemi bërë me komunën edhe punët i kemi përcjellë na tamam çashtë qysh e ka pas projekti, si ka qenë projekti. Procesi nisi me akte formale. Kryetarët e 5 komunave nënshkruan marrëveshjet bashkëpunimi me ekipet e auditimit social. Marrëveshjet synuan të garantonin çaste të papenguar për grupet dhe në dokumente me informacione për projektin. Nënshkrimi i marrëveshjeve të bashkëpunimit nisi zyrtarisht me procesin e auditimit social dhe grupet dorëzuan kërkesat për çaste në dokumente. Grupet kishin marrë disa detyra. Detyra e parë ishte të auditojë procesi konsultimeve publike me qytetarët. Për këtë arsye do të kërkoheshin të gjitha procesat verbale të takimeve publike në 3 vitet e punës. Grupi po ashtu kishte marrë detyra për të analizuar planifikimin e projektit. Për këtë arsye, grupët kërkuan nga komunat dosjet e projektimit të investimeve. Të dhënat e rëndësishme u kërkuan edhe në kontratat me kompanit implementuese dhe dosjet e raporteve të mbikëqyrjes së punimeve. Grupët hartuan kërkesat dhe i dorëzuan tek organet kompetente. Pas trajnimi që kemi kryer në Hotel Lezit për auditim social, ne kemi filluar të ndajmë përgjithësit tona të cilat na takojnë brenda antarëve të grupit. Unë jam caktuar si një lider i grupit për me të cilën kam pasur punë me organet komunale në marrjen e dokumentave zyrtare, të cilët janë në përgjithësi të projektit Parku Tisa Berisha. Detyra cila më ka dhënë mua, unë nuk e kam pa të vështirë, se e kam menduar që përderisa memorandumi ekziston, ekziston një bashkëpunim, pjesa që atyre ju takon është vetëm me na i dhënë dokumente të cilat ne kemi kërkuar dhe kemi drejtën për me i kërkuar. Mandej ne kemi marrë takime me grupin ko pas kohë për me bisedu për zhvillimin e ngjarjeve që po shkojnë, objektin e krejt, gjë për cilën nëse herë mi taku, kemi bisedu rreth atyre dokumenteve. Për shembull kanë qenë pyetje të llojit, a keni audio incizime për takimet me qytetar? Për shembull, pse qytetarët i paraqisin kërkesat e njëjta ko pas kohë çdo herë që mbani takime publike? Pse ka kaq pak numër të qytetarëve të cilët paraqiten në takime publike? Qindra faqe të dokumenteve u mblodhën nga grupet e auditimit social. Dokumentet u analizuan dhe ekipet u bën gati për të vizituar vendpunishtët dhe për t'i takuar zyrtarët e komunës. Ne jemi takuar, domethënë me një lokal aty të vendbanimit tonë. Gjatë atij takimit, sigurisht që kanë ardhur profesorë të tjerë dhe trajnerë të tjerë dhe profesorë Demosit dhe kemi marrë një trajnim 2 ditor, ku gjëja parë që kemi bërë ka qenë që të shikohet kontrata në detaje. Kontrata e projektit të cilin ne e kemi në monitorim të shikohet në detaje dhe ajo ne që si kemi ditur dhe që ka qenë e vlerëshme që të mësojmë, ka qenë që si të kemi qasin e dokumentet zyrtare, si të bëjmë kërkesat komun, si të bëjmë kërkesat për ato gjërat e rëndësishme që i parashë projekti.
Domthonë kjo është ajo puna e mrekullueshme që është bërë nga grupi i auditimit. Unë po them e mrekullueshme, po them me vetë plot, se me të vërtet ka pas impakt dhe ndikim të mirë në realizimin e drejtanishëm të këtij projekti. Midis muajve korrik e tetor, grupet e auditimit social vizituan me 10 herë vend punishtët ku po kryeshin investimet dhe nga aty nxorën informacione më të mëdha për projektin. Përgatitja para proke krijoi mundësi që grupet të merrin informacione të qarta. Ne gabim që e kom gjetë, mon teren tash. O shëto një disnivel në pjesën administratës me pjesën ku është pjesa e intervenimit. O shë një disnivel që... Që ta po e po e strekje s'ka. Po. Që po e po e rëmë, janë në shkollë. Që tash, për shambull. Punëtur të shefit Gjarfekzve, po rosti ku mui me thujkamën qëto të nisë. Kër nisën qëto në aksial me shku me intervenu, qëto komunëci kanë borëzu. E nga këni botë mundëshëm që nga të organizohemi dhe të bojmë këtë grupin auditimit social, i cili mendoj që është mjaftë i arsyshëm dhe nga përmëndohemi që më arsyetu formimin e këti grupi. Dheri me tani dëmohon, për mduket që është takimi dytë këj, për duhe prejashtuat takimin që kemi pas në komunat, zyrtuarin kur janë në shkru marveshjet. Për dihet, na thjeshtemi duke monitoru projektin mushtisht guri matosit edhe këto gjinocit, po shumica jemi këtu mushtishtas, kështu që ajo që na interesën ma tepër është projekti mushtisht guri matosit. Ta njerë që rrinë ulli, ata do dikun... Mirë dhe gjojnë. Ti në dahonen, pandi qka dhe që dikun, dhe të rrinë. Që këna po do të gjepje, a funë kërkesa shqytarës për edhe të për të oljetë të pacientë të pike. Ata këna po si problem, që jemi gjatë veja, që këna po shumë fëmija dhe nona që këna po si këtë problem, që janë bëlla faqëm në problem. Tjetë rakonën sigurimi i një qeshme publike me bukë me jetonë një burnora si diçka në zgjidhe alternative, sepse po po që po që vërë në urtëra atë edhe po ka nevojt për ujve, kjo se për diçka. Procesi i analizimit të dokumenteve por edhe dalja në teren nxori informacione të shumta për grupin. Në Kaçanik, grupi konstatoi se projekti kishte gabime në projektim dhe gjatë implementimit kishte probleme me cilësinë e punimeve. Në hapësirat e objektit kishte disbalans nga salla me pjesën e zyreve. Objekti nuk kishte planifikuar të izolohet, ndërsa hapësira e vogël ku është vendosur objekti nuk ka hapësira për pastrimin e kamionëve. Objekti është shndruar në garazh për 6 kamion, të cilët mund të dalin në teren vetëm nëse i lëshojnë rrugën njëri tjetrit. Një gjë që na ka rënë sy, po edhe që është përmend nga inxhinierët e komunës, ka qenë izolimi i bodrumit, i cila, domthonë izolimi nuk ka qenë i paraparë në paramasën e objektit kur është tenderu. Është harru sigurisht nga kompania e projektimit. Por fatmirësisht aty e ka vritë njëri nga inxhinierët e komunës edhe ka intervenu. Në Han të Elezit, ekipi zbuloi se projekti nuk kishte përfshirë trajtimin e bunkerëve që ndodheshin nën park dhe nuk ishte planifikuar siguri për zonën e ndërtimit. Si rjedhoi, disa herë gjatë projektit hapësirat e parkut u dëmtuan. Po ashtu, u konstatua se projekti nuk ka parapar tualete publike dhe nuk ka të planifikuar sistem të ujitjes për parkun. Si rjedhoi, në kohën e vizitave të grupit, bari në zonë ishte i tharë. Parkit i Isa Berisha i mungojnë edhe ulset për persona me aftësi të kufizueme, mungojnë edhe uji që është qendër gjërat kryesore me pas uji atje. Por pas daljes në teren dhe evidentimit në problemeve, problemin kryesore kemi pasur me bunkerët. Bunkerët në atë gjendje janë në gjendje shumë të rëndë, mbrenda përmenda, dhe ne kemi bërë një kërkesë
kryetarit të komunës dhe menaxherit të projektit që bunkerët mos të lehen të hapur, sepse po keq përdoren nga persona dhe individ të caktuar. Sepse nëse lihet në agjendje bunkerët edhe janë djegur, djegja e hyjmes së bunkerit, dera, pastaj kanë filluar disa përdorues të narkotikëve të gjejnë një silloj strehimore atje, e cila ka qenë e rrezikshme edhe për pjesën tjetër që e vizitojnë parkun. Në viti, grupi listoi disa probleme gjatë implementimit të projektit. Banorët ishin të rrezikuar për shkak se zona nuk ishte e rrethuar. Punimet u zgjatën për shkak se disa punë nuk kishin planifikuar ndërsa shëtitorja e projektuar u konstatua se ka probleme për qasjen e personave me aftësi të kufizuar. Për rreth saj, nuk u ndërtuan parkingje dhe hapësira komode për këtë kategori. Kemi vrejtë edhe disa pengesa, disa pjerëcina që ndoshta kanë mujtë me u regulu edhe ato. Në Drenas, grupi që auditoi projektin konstatoi probleme të tjera. Në nisje të projektit, komuna nuk kishte pasur koordinim me Iber Lepencin dhe Ministrinë Mjedisit. Si rjedhoi, projekti u desh të levizej. Në implementim, grupi konstatoi se projekti paraqiste rrezik për qytetarët. Pasi, zona ku vendoseshin gypat nuk ishte e rrethuar. Projekti pati edhe ndikim në ambient, pasi zona nuk është kthyer në gjendjen e mëparshme. Grupi konstatoi që projekti u shërben qytetarëve, mirëpo fakti që kanalizimi derdhet sërish në lum pas disa kilometrave bën problem për banorët e lagjeve të tjera. Kemi pa që perimetri i sigurisë për banorët që janë përreth, edhe baktia që janë aty nuk ka qenë shumë e sigurt. Nuk ka qenë e sigurume, i kemi dhënë vrejtë të tona. Ujrat e zeza tashtë janë largu prej afër shkollës mesme ku kanë qenë rruga që lidhë Skënderajnë me Drenasin, me Komararin, ka kundërmu erë shumë të keqë, tash është largu pe atjetë. Mi për që është largu pe atjetë, ka shku në fshatin për Klek. Edhe shpresojm që punimet të kryen sa ma shpejt, sepse gjitha ujrat e zeza tashtë derdhen lumin Drenica. Lumi është i papastër. Në punën e tyre në teren, ekipi i auditimit social në Suharek u desh të ndalte punën për disa ditë. Projekti i komunës u bllokua për shkak se disa punë nuk ishin planifikuar. Kompania kërkonte që të paguaj shtesë, ndërsa komuna kërkonte ndjekjen e procedurave për të zhbllokuar procesin. Ekipi i auditimit social sërish u mblodh dhe kërkoi takim me kryetarin për të kërkuar një zgjidhje. Pas takimit me kryetarin, punët rinisën në projektin për ndërtimin e shtigjeve, por ekipi konstatoi se ky projekt kishte disa mangësi që duhet të eliminoheshin. Punimet e këtij projekti do të kanë filluar në pranverën e hershme, mirëpo ka pasur një stagnim të punimeve për shkak të disa mosmarrëveshjeve, sigurisht nuk e dimë ne saktësisht për çfarë, por siç ne kemi qenë të informuar, për shkak të disa pozicionet të rëshqitjes dheut dhe kërkimit pozicionet vështes nga ona e operatorit ekonomik. Dhe për fat kesh një piesë, kështë një periut të gjatë kohuar ato punime kanë stagnuar, mirë po, besojmë që falë dhe insistimit ton, falë takimeve tona me menaxherin e projektit, me kryetorin e komunës, dhe falë gjithat aktivitetit ton, besojmë që edhe kjo kanë ndikuar që këto punime fatmirësisht të fillojnë këtë vit, konkretisht me 1 nëntor të këti viti. Për post problemeve në planifikim dhe në implementim, ekipet e auditimit social analizuan edhe procesin e konsultimeve publike. Grupet zbuluan se në shumicën e komunave nuk ka prezencë të madhe të qytetarëve në takimet publike, ndërsa në takime qytetarët janë pak aktiv. Grupi i Suarekës konstatoi se takimet publike kishin pjesëmarrje të mirë dhe kërkesat e qytetarëve u trajtuan. Mirpo, grupi konstatoi se komuna duhet të përdorë platforma online të komunikimit për të përfshirë më shumë qytetarë e po ashtu, komentet e qytetarëve duhet të mbahen në proces verbale të shkruara në kompjuter e jo me dorë. Në Drenas, ekipi konstatoi se konsultimet ishin mbajtur sipas rregullave, por qytetarët duhet të përfshihen më shumë dhe se komuna duhet të jetë më proaktive në provokimin e debatit. Në Kaçanik,
u konstatua se komuna bëri përpjekje për të përfshirë qytetarët në debat, por përfshirja duhet të jetë më e lartë dhe komuna duhet të ofrojë më shumë informacione para takimit. Në viti, ekipi konstatoi se qytetarët paraqitën shumë pak kërkesa për autoritetet e komunës, ndërsa komuna nuk mbajti proces verbale për të dokumentuar se takimet ishin mbajtur. Në hanë të Elezit, ekipi konstatoi se komuna nuk ishte regjistruar kërkesat e qytetarëve si kërkesa grupore, por vetëm si kërkesa individuale. Lista e gjatë me gjetjet dhe rekomandimet e ekipit u përfundua në një raport të veçantë të shkruar nga grupet e auditimit social, ndërsa përfundimisht raportet u dorëzuan tek kryetarët e komunave për të rritur ndikimin. Edhe unë mos po ju falenderoj vërtet për punën e mirë që keni bën. Në gjatë ne i pom raportin e kemi shqytuar, raporti është siç e thati gjithë përshërisht. Me pas mundësi, jo vetëm këtë objekt në Zarfikse, po me pas mundësi çdo projekt në komunë, kësha gjithë që si formë në mitru. Ky grup i auditimit social nuk ka shërbyer vetëm në këtë grupin që kemi qenë me Birn, mirë po do të shërbej edhe në takimet tjera, në që do të monitoroj edhe projekte tjera që po realizohen në komunën e Vitis. Na kemi një projekt tjetër në fshat, i cili është ndërtimi i shtëpisë kulturës, edhe si grupi auditimit, jemi pajtu që me vazhduhe auditimin edhe për atë projekt, a i tashko me ja fillu, kështu që besoj që na do të bëna një pun të mirë edhe me këtë projekt. Ekziston mundësia prap për projektet ndryshme, jo për komunë, po për komunitetin, për komplet komunën, pse ju me vazhdu me qenë pjesë e tyre dhe me ju ndihmu në projektet të ardhshme. Po, gjithsesi pa tjetër, se kjo është në të mirën për qytetarët e komunës Drenosit, ne si grupi auditimit social, shpresoj që të ketë edhe projekte tjera në vazhdimësi dhe të jenë në mbikëqyrjen e këtij grupit.